për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Motra e Luizit, babi, dëshira e zjarrtë që kishe për Luizin, tu ka plotësuar. Luizeli, emri që sapo po shpëritet, njihet si një fenomen shkodran që po thyen rekorde nga hyrja në Big Brother VIP Albania. Si një nga të preferuarit e këtij spektakli, shanset për ta fituar çmimin e madh janë në një përqindje shumë të lartë. Motra e tij, Inajeli, ka bërë një postim mjaft të ndjerë në profilin e saj në Instagram, teksa ka shkruar për babain e tyre të ndjerë. Ajo kishte shkruar se ëndra e babait të tyre, edhe pse nuk jeton, është realizuar sepse gjithmonë ka dashur që djali i tij të jetë një ditë i njohur për talentin e tij në muzikë. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.